Frika e dhjedhjes së votës ka detyruar Frymën e Re Demokratike të rreshtohet në koalicionin e qeverisë së Sumajt në zgjedhjet vendore të 21 qyshorit. I ftuar në cunet ilvetare, kreu i kësaj force politike Bëmir Topi ka shpjeguar arsyet e kësaj aleance atipike, madje edhe amorale, si dhe i tha për një forcë të spektrit të djathtë. Nuk ka asgjë për të çuditur, absolutisht, është një marrëveshje jashtëzakonisht parimore, shumë parimore. E ka quajtur një koalicion parimor, ndaj edhe nuk ka një marrëveshje të nënshkruar mes tij dhe kreut të majorancës Edi Rama. Ka një marrëveshje tjetër? Jo, po e zbuluat, nxirreni dhe ju siguroj që nuk vi më në këtë studio. Kjo vërteton që kjo marrëveshje nuk përbën pazar. Kjo është marrëveshje shumë principiale. Ka pritur një ftesë nga kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, për të cilin thotë se nuk ka asnjë ngurim të takojë. Juve e keni menduar ndonjëherë ndërmerrni iniciativë të takoni zotin Basha? Unë nuk kam asnjë lloj problemi të takoj zotin Basha. Flisni për politikë? Jo. Pse jo? Pse jo? Ne jemi njerëz civil. Nuk është asgjë nuk është tabu. Është i sigurt se forca e tij politike në zgjedhjet vendore në Tiranë do të marrë 3 fishin e votave që ka marrë në zgjedhjet e vitit 2013. Vota këto që do të shkojnë për kandidatin socialist Erjon Veliaj, edhe pse për Elim Kosovën, thotë se ka misi të vjetër. Ne jemi të bindur që kemi së paku 3 fishin e votave që kanë lënë Tiranë. Së paku. Zotin Kosova pa dyshim që e njoh jo thjesht politikisht, po e njoh prej vitesh, qysh në rinin e hershme, kam mjaft respekt për zotin Kosova. Është një qytetar intelektual, profesionist. Është në të drejtën e tij që të konkuroj aty ku ai mendon që duhet të konkuroj. Ju uroj sukses. Ka folur edhe për konfliktet e herpashershme mes majorancës dhe presidentit të Republikës e nuk ka ngruar të bëj bashkëfajtor të dy palët, edhe pse presidentin e ka quajtur apendiks të partisë politike që e ka zgjedhur. Unë uroj që vendimarrjet që merrin institucionet caktuara të jenë vendimarrje autonome. Por gjithmonë kam një frikë, cila është frika që nga mënyra si u ndryshua kushtetuta dhe nga mënyra si zgjidhet presidenti me 70 plus një vota, tregon që presidenti, cili do të jetë, është apendiks i partisë politike që e ka çuar atje. Ndërsa për eksodin e shqiptarëve, ditëve të fundit drejt vendeve të Bashkimit Evropian, ka bindjen se është i organizuar. Çështja e një psikoze të pakuptueshme. Por qysh nga momenti që janë liberalizuar vizat, çdo qytetar shqiptar ka pasur drejtin të lëvizë në vullnetin e tij të plot, por çështjet janë të organizuara në sinkron, që kthehen një lloj psikoze ndodh në Kosovë, ndodh në Shqipëri. Duket që një dorë që e koordinon, nuk jam i teorive konspirative, por është një dorë që e koordinon.